Librin e njohur të Gjinisë. Para shtetarëve të ftuarve, Agim Agushi, rekordmeni botëror, demonstroi aftësitë e tij me top. Këtë po e bën në shënimin e 20 vjetorit të çlirimit të vitis, ku në qendër të qytetës defiluan edhe shumë sportistë e kategori tjera të shoqërisë. E më e veçantë ishte kjo grua që me veshje tradicionale para kaloi me traktor. E për krejt këto, qytetarët u siguruan që të mos i shohin veç një herë. Dikush nuk e la me kaq, por i dhuroi mysafirit, ish presidentit shqiptar Bujarni Shanit, simbolin kombëtar Plisin. Për politikanin, kjo nuk ishte dhurata e vetme. Ai edhe u shpall qytetarin deri i kësaj komune. I shefi i shqiptarëve duke falendëruar për nderin që ju bë, pati një mesazh. Nderojmë me premtimin e mosharresës sakrificat, rezistencën, luftën, dëshmorët, partnerët edhe miqët. Si pas Nishanit, këto bën që vendit të mos dorëzohet edhe gjatë kohrave më të vështira. Kjo tokë në shkuarën pati shumë pushtues, erdhen edhe ikën. Por këtë tokë e këtë popull nuk e zhbëmbet. Qytetarin deri u shpallë edhe i shefi i shtetit të Kosovës, Ati Feteja Jaga, e cila nuk foli para të pranishmëve. E lideri i vitis Sokol Haliti tregoi pse u zgjodhën këta të dy për të nderuar në ditën e çlirimit. Gjatë misionit të tyre ishin shëmbëtyra si figura të ndritura, të politikë bërjes moderne në kashik diplomacive ndërkombëtare. Vitinja është e nderuar që këto dy personalitete shumë të respektuara i nderoj po gjithë kontributin e dhënë. Haliti shtoi se tani kontributi i të gjithëve duhet të fokusohet nga zhvillimi lokal deri në antarësimin e organizatat ndërkombëtare.